Vrasja e Liri Dona dhe maj drejtori burgjeve të regon se ku po mbahet na i Murseli dhe të tjerët. Drejtori i shërbimit korektues të Kosovës, Ismail Dibra ka bërë të ditur se 4 të dyshuarit për rastin e vrasje se Liri Ademajt janë duke i qëndruar në 4 institucionet të ndryshme korektuese. A i ka thënë se personat të cilët akuzojnë lidhur me rastin e vrasje se Liri Ademajt dhe s'kan mundësi kontakti me njëri tjetrin. 4 të dyshuarit po qëndroi në institucione të ndryshme korrektuese në burgun e sigurisë së lartë, në burgun e Prishtinës, në qendrat e paraburgimit në Gjilan dhe në qendrën e paraburgimit në Pejë, ka thënë Dibrani. Se cilin person që është në grup dhe është i së njëjtës vepër shpërndahen në institucionet të ndryshme apo në të njëjtin institucion, por që nuk ka mundësi të kontaktojnë me njëri tjetrin, ka deklaruar Dibrani, vrasja Lirdona Ademajt në 29 në të nëtor në Bërnitës të Prishtinës, dyshohet se ka organizuar bashkëshorti saj në Imur Seli.